Besimtarët ortodoks kanë lutur të dielën e dafinave, hyrja e Jezu Krishtit në Jeruzalem. Kjo e dieli para prin javës së madhe, e cila mbyllet me Pashkën, me ngjalljen e Zotit Jezu Krisht. Është e diela që Jezu Krishti marshon drejt Jeruzalemit si mbret, jo kozmik, por si mbret i përulur, me guxim dhe mbi të gjitha si shpëtimtar. Ai marshon duke u përballur me qëndrimin e judejve, të cilët përballë tyre kanë një mesi, por që nuk e pranojnë. Të njëjtin mendim kanë dhe ulëjisit e pushtetit politik romak, të cilët e Krishti shikojnë personin i cili u rrezikon pushtetin e tyre. Ai ecën duke hasur pritshmërinë e njerëzve për një mbret që t'i shpëtonte nga robëria e mbretërve kozmik, nga vuajtjet dhe mundimet e pushtuesit dhe jo një ulëheqës. Kështu që marshimi i Krishtit për në Jeruzalem është një marshim, i cili përpiqet jo vetëm të përballet me këtë realitet, por edhe të transmetojë një mesazh. Pikërisht hyrja e tij në Jeruzalem si mbret, ku populli i shtron deg palme, nga e cila ka marrë emrin dhe dita e sotme, e diela e palmave, por që në vendin ton quhet e diela e dafinave, pasi dafina mbajnë në dorë dhe marrin nga kisha besimtarët si shenjë bekimi për shkak të mungesës së palmave. Populli megjithse po pret një mbret që vjen jo me kalë dhe nuk ka fuqinë ushtarake si ulëhiqësit e botës. E lavdërojnë duke mbajtur deg palme dhe duke kënduar këngën që këndojnë ëngjit në qiell. Por së shpejti dhe ata do të largohen, pasi është e vështirë për njerëzit të kuptojnë një pushtet i cili nuk mbështetet mbi fuqinë ushtarake, politike dhe ekonomike. Kështu ishte hyrja e Krishtit në Jeruzalem, një marshim i cili u drejtohet njerëzve për t'u treguar atyre se fuqia hyjnore nuk mbështetet në fuqi toksore të forcës, dhunës dhe nënshtrimit, por në fuqinë e dashurisë, besimit dhe shpresës. Është pikërisht kjo fuqi e cila mposhti mbretër, perandor dhe njerëzit më të fuqishëm të botës. Vetë Krishti na e tregoi shembullin e parë, i cili mposhti vdekjen me ngjalljen e tij, i cili u pasua nga miliona besimtar, martir dhe oshënar. Pikërisht shembulli i Krishtit dhe i kësaj morie shenjtorësh është frymëzimi për të festuar këto ditë shenjta dhe për të luftuar për shpëtimin e shpirtit.